Përshëndetje dashur miq dritare televizioni, kthehemi me intervistën e ditës me Muar Mal Peçin për diskutuar fakt mbi zhvillimet dhe ngjarjet më të fundit, ngjarjet të cilat lidhen drejt për drejt me aktualitetin politik por jo vetëm. Në fakt, duke qenë se tashmë Ilir Meta është pas hekura, duke qenë se tashmë 21 janari ka zhvillime të reja, gjatë ditës sotme vet Agron Kuliça, një prej njerëzve të besuar të Sali Berishës, tashmë është gjendur në SPAK dhe ka dhënë dhe ai deklarimet e veta për çfarë është pyetur në dyert e SPAK-ut dhe ndërkohë dhe fati Sali Berishës që është në një proces hetimi. Jo vetëm afera Partizani, por një sër ngjarje që lidhen drejt për drejt me ish kryeministrin Sali Berisha, por një konsiderë njeriu më të pushtetshëm politikës shqiptare. Gjithashtu dashur miq, ndërkohë ka këto zhvillime dhe ndërkohë narrativa politike dhe narrativa e klasës politike sulmon SPAK-un, vetë zyrtarët e Departamentit Amerikan të Shtetit me takimet që ata kanë bërë në kohë të ndryshme i ka dhënë një mbështetje SPAK-ut, por dhe në momentin kur është arrestuar Ilir Meta, zyra e Bashkimit Evropian nuk ka reaguar, dërsa Departamenti Amerikan i Shtetit ka pasur një reagim dhe ka thënë mbështesim SPAK-un në forcimin në luftën ndaj korrupsionit, duke goditur njerëzit e paprekshëm. Në fakt kjo është panorama e asaj se çfarë ka ndodhur, por një prej pyetjeve tjera që shtrohet është që çfarë fati do të kenë elementët e tjerë apo eksponentët e tjerë të fuqishëm politik, kur në momentin që Ilir Meta si është hedhur prangat, a do të jenë trembur, a do të ketë pasur një shok në klasën politike. Për folur për këtë çështje, në fakt do të kemi një lidhje Skype Flogert Muçën, gazetar. Flogert, përshëndetje. Përshëndetje Ermal. Flogert, ta nisim me njëherë me zhvillimet paraprake. Agron Kuliça, njeriu i besuar i Sali Berishës në dyert e SPAK-ut, çfarë pritet të sjellë dosja 21 janarit, mund të ketë zhvillime akoma më të forta? Dje në dyert e SPAK-ut ka qenë Hysni Burga, ish drejtori i policisë në 21 janar të vitit 2011. Sot shkon Kuliça, po ashtu eksponent i lartë i policisë së shtetit. Kam përshtypjen se SPAK-u nga Kuliça ose jo SPAK-u, se SPAK-u është prokurori speciale, janë njerëz ftohtë, bëjnë detyrën e tyre, por unë le të themi kështu, nuk kam pritshmëri të larta që nga Kuliçaj apo nga Burgaj të dalin në i gjë dhe të jenë pentitot e radhës. Edhe për faktin që aty policia e shtetit nuk akuzohet për vrasje, praktikisht. Ka një akuz tjetër që unë do e them dhe për cilën Burgaj duhet të mbajë përgjegjësi minimalisht morale, se tani ndoshta ajo penalia mund të jetë parashkruar. Por Burgaj dhe Kuliçaj janë dy njerëz që janë, si që janë militantët e Partisë Demokratike nga njëra anë, ta një farë mënyre kanë qenë militaret e Sali Berishës. Pra njerëzit që kishin institucionet e forces në kontrol, policinë në të rast, të cilët janë njerëz super të besuar doktorit dhe sigurisht që nuk do hapin gojë dhe pak gjas ka që të shkojnë edhe të japin dëshmi të cilat mund të rëndojnë apo mund të zbardhin çështjen në kahun që ne them. E dyta, po. Burgaj, për cilin nisa të them diçka, duhet mban të përgjegjësi penale, por tani më i mbetet që të mbaj përgjegjësi morale dhe ai u tregua shumë arrogant në reagimin e tij, sepse Hysni Burgaj, miku im, e ka vonuar me 18 ditë zbatimin e masave të arrestit që kishin shuar në prokuroria. Që do të thot, i ka dhënë kohë praktikisht 18 ditë kryeministrit, gardës, atyre të serverave, të gjithë faktorëve që kanë qenë në lojë në misionar, që t'i bëjnë provat rrafsh. Pra, t'i shkatrojnë provat, të tjetërsojnë prova, të fshehin fakte dhe prova e kështu me radhë. Dhe për këtë arsye, ndoshta do na duhet një jurist që të na shpjegojë edhe më mirë këtë situatë. Hysni Burgaj ka përgjegjësi absolute. Ka vonuar me pothuajse 3 javë takimin e urdhave arrestit. Ndërkohë që jemi duke folur, kemi na bashkohet në këto momente juristja Brisilda Gjikondi. Zonja Gjikondi, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi dhe ju falenderoj shumë. Brisi mund të ma hedhi poshtë ose mund të ma konfirmoj këtë që sa po thash, në qoftë se e ka dëgjuar për Kuliça, për Hysni Burgaj, i cili ka vonuar me 18 ditë zbatimin e masave të urdhave arrestit që kishin lëshuar prokuroria në atë kohë. Për çështjen e 21 janarit. Ajo është vepër e pastër penale, mos plotimi
mos plotësimi i detyrës, sidomos kur je në atë pozicion që është ai, ai që ka, ai ka qenë një nga halkat kryesore, jo vetëm për mos respektimin e mos plotësimin e asaj kërkese, por edhe për pjesën e ngjarjes e 21 janarit, ka qenë një nga personat përgjegjës, dhe nuk ka vetëm përgjegjësinë që s'ka arrestuar personat përgjegjës, por ajo ka qenë pjesë e gjithë sistemit të krimit shtetëror që ka ndodhur në 21 janar. Nuk është vetëm ai, sepse ne gjithmonë eduktohemi ke pjesa e fundit të telenovelës, do e quaja me ironi, por asnjëherë ke e tëra, që ai është pjesë e gjithë halkës komanduese që ka funksionuar atë ditë, për çënuar atë ditë zezë për shqiptarët. Don pozicioni i tij, bles edhe acarimi që dje pati kur e pyesin gazetarët, vërtetoi që nuk ishte rehat edhe e dinte shumë që s'kishte plotësuar detyrën dhe kur vjen një ditë si kjo e djeshmja, nuk i del dot për Zot as Berisha as kush. Fakt zonja Gjikondi, nëse flasim në një ditë si kjo që po ndodh në këto momente, kemi Ilirmetën tek burgu 313, në anën tjetër gjatë ditës djeshme Ilirmeta ka pasur sulme dhe të paktën çfarë është bërë publike dhe nga gazetarët dhe ndaj Altin Dumanit. Si e shikoni të ardhmen e Partisë Lirisë dhe çfarë simbolizon Ilir Meta në këtë momente për shoqërinë shqiptare? Të flasësh që kur i thua Partia Lirisë, në fakt atë emri kam vënë vetë ata, po ai është një biznes, është një biznes që është ngritur mbi mashtrim, është ngritur mbi vjedhje, mbi korrupsion, dhe një biznes që ngrihet mbi një grehin të tillë, pa tjetër që nuk ka më të ardhme, sepse në moment që zbulohet dhe procedohet, nuk ka më të ardhme. Ne dim që ai ka konflikt dhe me bashkëpronaren tjetër, gruan e tij, sepse vazhdon e ka grua, pavarësisht se thonë një grua e shburi, përsa ko as data su ka dalë në gjykat, data e divorcit. Ajo është një parti që ka marrë fund në ratë par moralisht, sepse një parti është frym. Është frym, është përfaqësim ideologjisë të një segmenti të caktuar të shoqërisë. Ajo në të gjitha këto ka dështuar. Patjetër që aty ka të ngjashmërit e Metës në raport me korrupsionin dhe me grabitjen, dhe patjetër që ka të ngjashmërit e tij, po ata janë reduktuar aq pak sa që nuk quhen më as parti as grup. Ne kemi parë që edhe në kur e shoqëruan në polici, edhe kur edhe dihen në gjykat, nuk pati asnjë mbështetës ndryshe nga Berisha. Kurse në lidhje me agresionin e tij ndaj Dumanit, ajo është gjëja nga gjërat më të shëmtuara që ne si shoqëri kemi toleruar. Unë prisja ose pres edhe nga vetja ime që të ketë një reagim më dinamik në mbrojtje të spakut nga shoqëria shqiptare, sepse ne e dimë që shumë opinionistë kanë ngërditur lugën e çorbës nga pushteti i Meta Kryemadhit, pasi të dy janë kujdesur të kapin pjesën më të madhe të medjave të opinionistëve, me lekët e shqiptarëve, jo me lekët e tyre, edhe sot ata, nga që janë të helmuar nga helmi i Metës dhe i Berishës, po dhe mos i Metës, ne kemi parë që sot të gjithë nuk merë me veprat penale, kriminale, të frikshme që ai ka bërë, po merën, jo po e shoqëruan në mënyrë të dhunshme, jo po këshu, jo po ashtu. Çka për mua është e tumshme, a i kishte gati 2 vjetë që linçonte spakun, dhe gati mbi një vit që linçonte kryetarin e spakut me një fjalor pejorativ, agresiv, vllavrasës, stimulus edhe për njerëz të tjerë. Dhe për mua a i duhet të arrestuar për gjuhe, nga gjuha, jo gjoja, jo po e bën këshu, jo po e bën ashtu. Ne duhet jemi në përpjestim të drejt, të jetë reagimi shtetëror dhe qytetar me veprën që ka bërë një person i caktuar. Nuk ka temenara për balë atyre që su është dhimë su Shqipëria në 30 vjetë. Dhe e kanë parë si një lopë që duhet të atherin, një të amerin, për të atherin. Edhe kjo mëshira që ata po shpëndaj në eter që jo po së arestoj kështu, dërko a i kështë e bërë si majmun i kapun bas pemës, nuk lëshon të se bilet e makinës, shante, ullërin të godiste, unë nuk e di çfarë mënyrë tjetër mund të bësh me një njeri agresiv, poshtrus dhe denigrus. Nuk ka rëndësi fare kush është, jemi gjithë të barabartë para ligjit. Të tjerët i kanë vrarë, i vrarë sa liu njëse janar njerëzit, që as për godisin, as për i bonin gjë. Edhe vendimi i Strasbourg këtë dha për njëse janarin, është e të mershme,
se si mund të mbriten 4 qytetarë për një godinë, se gjëja po godit asnjëherë nuk është në përpjesim të drejtë godina me jetën e njeriu. Flugert, në qovë se qëndrojmë në këtë dosje, kjo dosje ka diskredituar në sytë e shqiptare, flasim politikisht dhe moralisht tashmë çiftin Meta Kryemadhi, por dhe Partinë e Lirisë, sepse aty bënde pjesë dhe babai nën kryetarës së Partisë së Lirisë, ishin njerëz tjerë që kishin lidhje me Partinë e Lirisë, nuk po hyjmë deri sepse e cakton gjukata është i fajshëm apo jo, Ilir Meta, Monika Kryemadhi, Xhixho dhe tjerët me radhë. Por moralisht ajo dosje që janë bërë publike, mendoni që politikisht dhe në sytë e shqiptarëve tashmë dhe ato sondazhe që tregojnë që Ilir Meta është më i urryeri, nuk ka më punë politikën shqiptare? Ermal, ajo dosje nuk është bërë publike, ato dosje e kemi ne gazetarët dhe kemi bërë publike disa. Po ai sa kemi parë. E, po. Por ajo që unë dua të them është kjo. Dhe për moment, për mendimin tim, ky është një moment fantastik në favorin e publikut. Jo se dua të bëj gjyqtarin dhe të shoj në burg njërin apo tjetrin. Por ne kemi qenë për herë, Brisi për shembull është një nga ato zërat shumë tashpër dhe shumë parimor dhe drejt, që akuzon nga i herë, unë kam debate me të, si them nuk mund të akuzojmë kështu, du t'jemi më etik. Dhe Brisi sot ato gjëra që në fakt ndodhin me të vërtet në realitetin shqiptar, mirë po politika në çdo rast, politika po them, na ka paragjykuar dhe na ka thënë ato fjalinë famshme, je shitur, i kanë thënë Brisit tek Rama, mua tek tjetri, tjetri tek tjetri, e kështu me radhë, sepse të janë akuza, s'keni asnjë fakt, e kështu me radhë. Po të shohësh dhe ti e ke parë dhe Brisi e ka parë, jam i bindur. Dosjen e Meta Kryemadhit është një modus operandi se si ka funksionuar lëvizja socialiste për integrim. Pra, thoshte Monika, do flas me Mondin, Mondi ishte ministri i saj, Agjinasto, që ta heqi ekskluzivitetin për këtë. E takova Mondin, fola me Mondin, do e heqi Mondi, dhe ndoshte që të nesëmën Mondi e hiqte atë gjën që pengonte atë kushurin e Monikës, djalin e tezës, çka e ka nga për garën për atë fibrat optike. Pastaj ka më të largët se aq, se ka i kafër. Se gjithë kushurinë i bëjnë këta për të zbutur të gjithë të këqijat që kanë bërë, justifikojnë gjëja me lidhje gjaku, me smu. Po me sa duket kemi një problem me Skype-in. Me sa duket kemi një problem me Skype-in, nuk e di në këto momente jemi duke folur në fakt për zhvillimet politike. Kemi Flugert Muçi në Skype. Po, kishim një problem me Skype-in. Jemi ok? Po, me internetin, ishte me internetin, kështu ok jemi. Ok. Pra, për ta rithën, modeli operimit, modus operandi i famshëm i këtyre është shumë i qartë. Dhe arsyeja pse këta nga 2009-ta në 2017-ën patën një rritje të tillë në vota nga 50.000 në 200 e kusur mijë është shumë i qartë. Këta e shihnin shtetin si lop për të mjelur, po e them unë, nuk po e them për të therrur, ku ministrat ishin ushtarët e tyre, takimet i bënin në për zyra dhe në për hotele, në për qytet, dhe mbyllnin punët, mbyllnin kontrata, mbyllnin gjithçka. Dhe sot që flasim, pra ne them është një lajm i mirë për opinionin publik dhe për ne gazetarët, kjo dosje është dëshmia e gjallë se si operohet në shtet dhe çfarë bënte Dje Meta Kryemadhi që tani më janë në akuzë, dhe nuk kanë më asnjë fytyrë të na dalin përballë dhe të na bëjnë neve politik, sepse dosja flet qartë. Nuk po them më shumë detaje nga dosja, sa aty ka komunikime Iliri që i thoshte atit hajde nga Londra në Tiranë, është histori e gjatë që një ditë do dali, do zbarë dhe gjitha, dhe ne ditë pas ditë do themi aq sa mund të themi për të mos prishur dhe ne hetimet, por thelbi mbetet i njëjtë. Pra kjo që ka ndodhur është praktikisht çmontimi dhe demonstrimi më i qartë i asaj që ne kemi thënë me kohë. Dhe sigurisht ka një përpjestim të drejt të opinionit publik me atë që në fakt janë dhe bëjnë Meta Kryemadhi, kanë bërë deri dje. Pra nuk janë kot ato sondazhe që Ilir Meta perceptohet si më antipatiku nga gjithë klasa politike në Shqipëri. Kjo është e para.
Sa i përket sulmeve ndaj Dumanit, unë dua të them diçka për cilën pas e kërkoj dhe mbështetjen e Brisit për të ma konfirmuar ose hedhur poshtë. Në momentin që ti kërcënon një prokuror, prokurori ka të drejtë të të padisi dhe dënohesh nga gjobë, për këtë mund të ma konfirmoj Brisi, deri në 4 vjetë purg maksimum. Pse nuk e bën Dumani? Dumani nuk e bën sepse Dumani nuk i bia ti ka remi. Dritan Dajti ka përdorur këtë formulë, kërcënon të prokurorin, prokurori e padiste dhe prokurori dilte nga çështja e ti, sepse i kishte konflikt interesi. Në qofse Dumani do e padisi nesër Ilir Metën, i bie që Dumani të dali një frikacak, jo frikacak që u trëm nga kërcënimet e Metës, po frikacak sepse do duhet të tërhiqet nga dosja e Metës pastaj, se është në konflikt interesi. Dhe Dumani... Jo vetëm më falë që të ndërpes, jo vetëm po ta kalzoj, po dhe thjesht po ti përgjigje i dije në salën e gjyqit, ku Meta e ka provokuar, ka thonë o qenë, unë të kam vatë në vesh të tjerë, ruatja e qetësis ka bërë që Dumani të bë më përpara procesin dhe anën profesionale ti dhe jo anën morale. Imagino se nemi gjithë njerës të të poshtroj njëri sy më sy ashtu dhe ti të heshtësh. Se por unë mendoj që ta mbyll prisë dhe mund të vazhdosh, por unë mendoj se Ilir Meta, sa do që tani është në një lloj paranoje që është çështje psiqike e tij, Ilir Meta e dinte, kam përshtypjen dhe avokatët, që Dumani dhe dy prokurorët e tjerë nuk do binin pre e provokimit Metës. Sa ata janë aq profesionistë dhe kanë dy parë mend në kokë që të bien viktimë Ilir Metës. Por për mendimin tim tani, Ilir Meta ato mesazhe dhe ato kërcënime dje nuk ja ka hedhur Dumani. A i ja ka hedhur Vojo Kushit dhe ushtarve tjerë që ka jashtë asaj sale. Pra, sigurisht, në qofë se do e hante Dumani, okej, super, do ishte benefiti mas, por për teja sajtë a i komunikon me njerëzit jashtë, me ata që kanë mbetur jashtë, që a i në mëndjën e ti diabolike me ndonë se ka Shqiprin nga pas, po kjo është histori tjetër, që ju jep mesajin dhe strategjin e komunikimit, Teddy Blushit dhe shokve ti, që strategjia jonë është sulm frontal, kërcënime frontale ndaj drejtësisë. Dhe për mua, më shumë se çka besuar që Dumani do bjeri viktime provokimeve ti, a i po komunikon me njerëzit jashtë, po ju jep urdhra atyre që ka jashtë, po kërcënon ndoshta dhe ata që ka jashtë, duke ju thënë që juve që ju kam atje që ju kisha si kulishat e mi, në qofse nuk më mbroni sot dhe nuk mbani retorikën time, to që po ja them Dumanit, mbajni mend se i kam edhe për ju. Fak, kjo mendoj unë se është strategjia e Ilirit. Në qofse sot shikojmë Metën pas sekurave, klasa politike në tërsi, duke qenë se Meta ka qenë një bashkudëtar qofti Ramës, qofti Berishës, gati qofti i Fatosnanës, ka qenë një prej aktorëve kryesor. Dihet e trembur sot kur shikoni Ilir Metën pas sekurave dhe që sado ai ka 2 vite që përdor një gjuhë që s'është fare normale, duke qenë se ka qenë dhe president shteti. Patjetër që gjithë klasa politike është e trembur, nuk është vetëm tani që ndodhi dhe kjo me Metën, unë them janë trembur që me Berishën. Po tani që ndodhi kjo me Metën dhe mënyra e arrestimit ti pa kompromis dhe pa temenara, si që ishim mësuar këta që të rinin gjithmonë drejtësia dhe policia me temenara, bilez dhe kur bërë një këta skandale, tishe policia që kërkon të falje, pa tjede që janë trëmbur shumë dhe majtas dhe djathas, dhe po kuptojnë që tani po morë një shumë të qarë që drejtësia nuk është më fare në nësqetullon e tyre. Për e të parë, drejtësin, në këto 30 vjet është totalisht e pavarur. Dhe besoj që dhe komisioni i famshëm Gjafaj, tani më nuk ka më asë një vlerë. Për kundrazi, në rrasë se dhe vazhdoj të funksionoj, të pseo dhe funksionoj, kam përshtypjen se më shumë do të bëjë harakiri, se sa do s'jel gjoja pasoja. Arestimi i Metës, unë e them gjithmonë, ka ndarë dy epoka në Shqipëri. Se ishte Berisha, por Berisha bëri atë kashlliku në famshëm që përfundoj me arest në shpi, sepse ishte thjesht me detyrim paraqitje. Nuk ishte situata e Berishës kaq e qartë dhe edhe kaq e kopsitur sa me Ilir Metën. E rrithem, ndahen dy epoka, epoka para spakut dhe epoka mbas spakut. Mendoj që vërtet gjithë klasa politike shqiptare, tani që sot e tutje, do reflektoj shumë për para se të hedhë një firmë, për para se të bëj
çfarë do lloj Alish Verishi, duke ditur që të gjitha llojet e aplikacioneve telefonike, e-mail etj etj, sado që ne e dim që mafia ka shpikur dhe aplikacione të reja që nuk njihen nga policia, patjetër që zbulohen sidomos me ndihmën e ndërkombëtarëve, të cilët SPAK u kujdes shumë, ti falenderonte ditën që u bë arrestimi Ilir Metës. E them edhe një herë, është e trishtueshme që merren me dy gjëra. Një, pse u arrestuan atë mënyrë, që s'kishte rrugë tjetër, sepse kundër përgjigjet personi ashtu nuk ke si ta marrësh ndryshe. Dy, pse doli gjoja dosja. Të gjitha këto janë gënjeshtra. Të dyja këto heqin vëmendje, janë dinake, diabolike. Të dyja këto që po merren sidomos opinionistët në media të ndryshme për të orientuar shqiptarët drejt një mënyre të menduar të infektuar me dashje, e bëjnë vetëm e vetëm që mos merret dikush me veprat, pasi po lexojnë veprat, edhe kokat e mëdha të biznesit dhe të medias i kanë në tavë. Edhe e them, kjo dosja e Metës është vetëm maja e icebergut. Do të ketë arrestime të tjera, zonja Gjikondi? Besoj se do ketë patjetër procedime. Në rast se do reduktohen vetëm këtu, do ishte për të ardhur keq, por mendoj që aty ajo dosje është një vatër qelbi infeksioni e shumë ish titullarëve të lartë shtetit, biznesmenëve, mediave etj. Se si janë të gjithë janë bleksu me njëri tjetrin, në kurisë të pasurive kombëtare, në kurisë të bërjes së ligjeve në mënyrë mafioze, në kurisë të marrjes së licencave për shfrytëzimin e pasurive natyrore në mënyrë mafioze. Do janë të pasra fare, sepse ata nuk e kanë pritur kur që do vinde kjo dit. Pra ndaj i kanë bërë dhe kaq trash gjëra dhe i kanë provat kaq të qarta. Kur nuk kanë menduar që do vinde një dit që do ishin për para drejtësis dhe do përgjigjeshin për gjithë të kusure që i kanë bërë shqiptarëve në 30 vjetë. E kuptoj. Fakt, Flogert, do doja të pyesja pak. Duke si kur Berisha dhe deputetët e vetë po e braktisin Metën në momentet më të vështira, e shikon këtë gjë, sepse ata dje ishin në Strasburg, kishin pankarta për Saljanin, kishin për Berishën, për Metën unë nuk pash, por duke dhe në anën tjetër që duke se ditët më të vështirë të jetës tyre, çifti Meta Kryemadhi, ishin as ishin gati 7 veta para dyerve të GKK-s. Nëse mundem normal, doja të thoja vetëm diçka të shkurtër në raport me atë që tha pyetjen që i bëre Brisit më herët. Po. Ta e kanë kuptuar që e ka marrë ferra uratën dhe shejtani ka dalë nga shishja që kur është dënuar Sajmir Tahiri, që u dënua nga gjykata e lartë dhe pastaj u ridënua, u rigjykua nga GKK-ja që sa po ishte krijuar. Pra që në atë moment, ku gjykata e lartë nuk e çonte në burg Sajmir Tahirin, por GKK-ja e çoi në burg, u kuptua që prisni se shejtani ka dalë nga shishja. Ilir Meta e ka kuptuar që në momentin që ka investuar tek çadra e Lulzim Bashës për të mos shkuar dhe për të mos votuar vetingun. Ilir Meta e ka kuptuar që në momentin që zgjodhi të pranonte postin e presidentit, dhe pse do e vriste politikisht, vetëm që të kishte mundësinë që të propozonte gjyqtar për tek gjykata kushtetuese në post në rolin e presidentit kështu më radh. Pra e kanë kuptuar pasi e kanë votuar në 22 korrik të 2016-ës, e kanë kuptuar çfarë kanë bërë dhe i kanë futur stërkëmsha vazhdimisht ligjeve të reformës në drejtësi. Kjo sa i përket pyetjes së parë. Sa i përket braktisjes së Ilir Metës, le të themi, nga ana e opozitës. E para herë duhet të themi qëllimin e asaj protestës së opozitës në Strasburg. Domethënë shkon tek një nga krijuesit, bashkautorët e reformës në drejtësi dhe mbështetëset e SPAK-ut dhe GKK-s, dhe i thua që kemi një gjykatë dhe një prokurorin në Tiranë që po na godet liderin e opozitës. Po ku po ankohesh? Si të shkosh dhe të ankohesh tek një print që fëmia yt është i keq. Pra po i thot Bashkimit Evropian opozita që produkti juaj nuk është i mirë se po na godet këtë, por ne duam të vim në Europë. Domethënë, ja është absurde që këtu. Por e lëm këtë pjesë sepse ajo është e drejta e tyre, ata e mendojnë ashtu, le ta bëjnë. Braktisja pastaj që i bën opozita Ilir Metës është krejt e kuptueshme dhe krejt e drejtë për mendimin tim. Po pse është e drejtë, Flogert? Ata kanë qenë bashkëqytetar. Jo. Jo, Ilir Meta nuk ka qenë i ndershëm në raport me Sali Berishën.
Po për ndeshmërin politikë në shqiptare, këto 33 vite s'kemi parë. Më dëgjo, po flasë për periudhën after SPAC, pas SPAC-ut, për ato epokën që Brisi ka bërë një shkrim brillant për të. Pra, kjo epoka e dytë ka një problem, ka patur një kresh dhe një lloj konflikti interesash mes doktorit dhe metës, që tani mund t'i kenë sheshuar, sepse janë të dy në të njëjtat kushte, por dje e kanë patur. Në momentin që Sali Berisha i shkret nga kati 8, mbante fjalime me i grusht njerëzish poshtë, Ilir Meta e la për mbi 6 muaj vetëm. Nuk i shkoj asnjë ditë. Sepse po i jepte mesazhin ndërkombëtarve që unë mund t'jem ai lideri i ri i opozitës, me mua mund të merremi vesh, po vetëm më amnistoni nga këto hallet që kam me drejtësi. Dhe sa ai Ilir Meta ka luajtur rëndshëm diplomatikisht dhe me mesazhe dhe me simbolika për të thënë ndërkombëtarve që unë nuk jam me doktorin. Ja dha vulën dhe logon e tij doktorit në zgjedhje dhe ju tha ndërkombëtarve tani unë ja jap, po unë dhe mund t'ja marr. Unë dhe mund ta azgjësoj politikisht Sali Berishën. Në momentin që ai e pa që nga ana tjetër ndërkombëtarët nuk i ofruan për të bërë këtë marrëveshje të pistë me të, ai veshi bluzën Fri Berisha dhe shkoi poshtë balkonit. Mirë, po këtë Berisha nuk e harron. Berisha nuk është budalla. Ai e di që Ilir Meta ka shkuar aty poshtë balkonit për hallin e tij dhe jo për hallin e doktorit. Se kur kishte hallin doktorin, kur kishte hallin doktori, ai tentonte të shpëtonte lëkurën e tij në kurriz doktorit. Thën këtë, ata kanë vepruar drejt, sepse e para ai nuk është një politikan që mund t'i zihet besë. Dhe e dyta, elektoralisht, Ilir Meta është ndoshta, sot që flasim, i parënsishëm. Çfarë dua të them? Partia Ilir Metës është rritur nga 2009-2013, sepse demokratë të shumtë për të mbajtur vendin e tyre të punës kaluan nga Partia Demokratike në 2013 tek LSI-a dhe qëndruan ruajtën vendet e punës drejtor lëqet e kështu me radhë. U rrit edhe më shumë me Ramën sepse menduan që te LSI-a gjendet më lehtë punë. Dhe pasi ra nga fiku në 2017, pra ra nga pushteti, të gjithë njerëzit që kishin rreth e qarkë të LSI-s, shkuan tek partitë e tyre respektive, se demokratët thonin opozit për opozit, rritë tek PD-ja, socialistët thonin po shkoj sërish të pushteti, su në fundja fundit socialist jam, pavarësisht se jam të LSI-a. Në këtë moment, ne kuptojmë që partia e Ilir Metës nuk është gjë tjetër verse një parti familjare, ngritur ambi ca baza klienteliste që nuk ka asnjë strukturë, asnjë vlerë, asnjë parim, asnjë moral, asnjë dhe siç lindi dhe u rrit ashtu duke ngrën pushtet, vdes duke mos i dhën pushtet. Në këtë mënyrë Sali Berisha po bën atë ose po çon në fund atë që nisi Basha në 2017. Atë që nisi Basha në 2017 për ta eliminuar. Është praktikisht azgjësimi politik i Partisë Lirisë. Basha e nisi. Zonja Gjikondi, ju vetë si e shikoni, të shikoni një braktisje nga Berisha, apo ata halli për bashkët nuk mund t'i leqet braktisin njëri tjetrin, apo një strategji komunikimi? Jo, mendoj që marrëdhënët e LSI-s me të gjithë shqiptarët, se është turfën e talin të themi partia Lirisë, a janë bakë një cilësia, marrëdhënët e LSI-s me të gjithë njerëzit kanë qenë gjithmonë të vritur ambi marrëdhënë e interesit. Edhe brënda antarët e LSI-së me Ilir Metën, do mos gjatë gjithë kohë që e ka konsumuar pushtet një majtas, një djathas, kanë qenë gjithmonë vetë mardhënje biznesi. Në rrasë Berisha ka disa simpatizantë të ti edhe ka arritur të kretë frym të këtë njashmi dhe ti, njërës që janë agresiv, konfliktual dhe i shkojnë me pasion. Një gusht i vogër, po i shkojnë poshtë balkonit, i shkojnë ku dela i e gjitha, Ilir Meta nuk ka asë këta, sepse gjdo mardhënje një të ka pasu biznes, një e pjap, edhe kur vjen dita që ti e përpara një sekretit të tilë, quhet sekret me gjithë Meta e di që kjo është më minimalja që i kanë zbuluar, dhe është i vedishëm prandaj edhe është i tërbuar, pa tjetër që nuk do kesh më asë njeri këtë dera bugut, plus që këta të PD-së të gjithë nuk e duan Ilir Metën, pasi gjithmonë ai ka konsumuar më shumë pushtet se sa ju ka dhënë atyre vota. Do të thënë, ata nuk kanë pasur një mishërim ose një trupëzim natural PD-ja me LSI-n. Ka qënë një pazar i pasër dhe gjithmonë këtë PD-s
e kanë parë me neveri, nuk e duan, nuk e kanë dashur në kulmin e pushtetit tyre, jo më tani. Dhe për person nuk do thoja të njëjtën gjë, sepse pjell e ati krau është, parashtirë se PS-s dhe PD-s, përveç kusurëve që kanë këto dy forca politike, Ilir Meta ju mësoj, si mjeshtë që është, ju mësoj mësimin e korupcionit kriminal ndaj Shqipërisë. Të të dy palve, don, ai ku ka qenë ai, jo vetëm që ja mësoj, por arriti të kryonë të dhe një si imunitet dhe një relativizim dhe një ambientim të gjithë shqiptarve që po t'ishe me LSI-n, do bëje karierë, do ishe korruptuar, do kolliteshe ke Monika dhe ke Meta, por nuk do të gjente asgjë. Edhe në rast se do të gjente gjë, do të gjente gjë se ti zihesh me këta të dy, jo se kishe shtet dhe jo se kishe drejtësi. Prandaj e rithem që rënja e asaj kështjeje dhe korrupsioni ka qenë një çlirim i madh moral për kombi shqiptar. Don, është shumë më shumë se sa ndalimi i Metës. Është shumë më shumë, është poshtrimi i një filozofie që i ka ulur kokën një kombi, që e ka ambientuar atë me korrupsionin, aqsa ka dhe i dhujtarë të cilët thonë që po pse u arrestua ashtu. Është më minimalja, po të din shqiptarë çfarë ka bërë ai, tmerrohen. Çfarë ka bërë jo vetëm në krim ekonomik, edhe njerëzor. Prandaj do ishte mirë që ne në rast parë të shikojmë nga ta kemi marrëdhënien me vlerat, jo me personat dhe jo me epokën. Ta kemi gjithmonë marrëdhënien dhe kutin ton matës me vlerat e një kombi. Pak zonja Gjikondi, nëse qëndrojmë në këtë moment, nëse marrim duke qenë se ka një hetim ndaj Metës, por nëse Meta dënohet, mund t'i sekuestrohet pasuria, sepse në fund ditës asnjëri nuk e kënaq burgu i askujt, por ne duam të dimë ato pasuri që janë vjedhur, a mund t'ju sekuestrojnë politikanëve, qoftë Metës, qoftë Berishës, kujdo që është në hetim dhe kujdo që ka shkelur dhe ka vjedhur këtë vend? Unë e them gjithmonë që këta lloj politikanësh duhen goditur aty ku ju dhe më shumë dhe aq sa blejnë. Ai ka bletur aq sa ai korrupsion kriminal që ka bërë ndaj shqiptarëve. Në çdo fush që ka pasur mundësi të shërbime publike, të pasurive publike, aty ka rrjepur Shqipërinë. Nuk ju është bërë vonë fare për Shqipërinë, nuk ju është dhimbur fare shqiptarët. Aty do goditen. Aq sa blejnë, aty do goditen. Se burgun e bëjnë ata, po na mos kaqë se aty i kanë pasuri. Sa aq ajo është janë si harpagoni, aty e kanë mendjen. Puna është ti godasësh aty ku ju dhëm. Ty si të japësh dhe një mesazh për gjithë shqiptarët. Është mirë të zbulohen të gjitha pasuritë, të bëhet një hetim pasuror që lizëm. Bles ky është lajmi. Që Zoti Meta ka dhe një çështje tjetër që nuk i ka mbaruar, që s'është bashkuar me këtë çështjen e parë, është hetimi pasuror. Aty do shikojmë ne, shpresoj, një qilizëm të spakut, të gjitha pasurive brenda dhe jashtë, të tundshme dhe patundshme, nën emra të ndryshëm, edhe nën kopertura të ndryshme. Pra ka dhe një hetim pasuror që nuk është përfshirë me këtë. Pasuror. Po, edhe Berisha dhe Meta ka në procedim dosjen e hetimit pasuror të dy, që ende nuk ka lidhje fare me këtë dosjen e klubit Partizani që sot i konfirmohet Berishës. U shtyr vendimi përsëri. Po normal, sepse gjithmonë avokatët kërkojnë kohë të njëjë me dosjen. Ne janë stile shumë njëra nga ne juristët, po gjëra po. Sado që mund të ashtyn, do vi një moment që do përballesh patjetër me realitetin dhe me veten, edhe me kombin. Dhe tani dhe hetim pasurori Metës dhe i Berishës nuk kanë lidhje fare me dy procedimet, të Metës për korrupsionin dhe të Berishës për klubin Partizani. Jam e bindur që mbarimi dhe hetimi atyre dy dosjeve do e pasurojnë akoma më shumë dhe do vërtetojnë që kanë pasuri që s'kanë bërë fare me klubin Partizani dhe ka pasuri që s'kanë bërë fare me Çesdian edhe me shumë korrupsioni që gjoja janë në dosjet fillestare. Dhe gjëja më e madhe dhe e bukur e spakut është që po gjymon pasurin, po gjymon lekun. Nuk po merret si prokurorite më pashme ose si prokuroria e tanishme civile, e cila, për vendimin tim, ka një rol mediokër totalisht përballë fuqisë dhe goditjes që po bën spaku në historinë e drejtësisë shqiptare. Flugert, hetimi pasuror mund ta trondisë shoqërinë shqiptare, sepse ne kemi ditur të patën flitet gjithmonë në kafenet e popullit, atje ku është parlamenti, e thoshe, këshu e kompozonte Balzaku njëre një kohë kafenet e popullit. Po tashmë do duhet shojmë, do të ronditet shoqëria shqiptare, sepse ne në këto momente pa kemi marë dhe po diskutojmë nga mëngjesit deri në darkë,
pak informacione që shikojmë që Berisha 5 shtëpi, Meta, Vil, 11 banjo, e ku ta di unë? Hamam, hamam, kështë porosit hamam. E kupton ti sa të pështirë që jemi? I thoshe bashkëshortes në telefon, dua një hamam, le banjën e matës, po donë të hamam. E kupton ti qa koncepti megaloman, idiot, kemi fshataresk, donë të hamam. Jo, jo, drejt ka Brisi, po Brisi e bën matjen me kostumin e saj. Bris, tani se cili ka ato masat e veta, e kupton, Iliri ka qenë i shëndosh atëherë dhe ka kërkuar dhe sauna për të rënë nga pesha, se plus hamamit kishte dhe sauna në qofse të kujtohet ai pjesa e mesazhit, donte dhe sauna dhe hamam. Papa. Po për edhe banjë për macën. E, patjetër. Sa gjuna jemi shumë turp, shumë gjuna. Shqiptarët s'kan banjë për vete, jo më të kishin për macën. Ajo që më lindi tani tek sa gjoja Brisin, është pleta e fund, ajo rreshti i fundit i para fundit, sepse i fundit ishte që ka prezumimin e pafajësisë Meta. Por paragrafi i para fundit në dosjen e Metës, ku Spaku falenderonte disa shtete për bashkëpunimin. Falenderonte SBA-t, falenderonte Çiprën, falenderonte San Marinon, falenderonte Austrinë e kështu me radhë. Dhe me çka më lexuar në dosje, kjo historia e Çiprës që përmend Spaku nuk ka lidhje me këto akuzat që po flasim tani. Do të ketë lidhje me atë që tha Brisi, me hetimin pasuror praktikisht. Kupton? Sepse po. San Marinon e mirë kuptoj unë që e falenderon Spaku, sepse atje janë bërë operacionet e zonës kryemadhe. Kishte dalë që brenda 3 orësh 12.000 euro. 12.000 euro, po, te Perreti, po. Te dyqani Perreti. Nuk ja di me emrat në fakt dyqaneve se... Ajo që më kërciti, ishte Çiproja, ose Austria, po Çiproja kryesisht, sepse në Austria i ka bërë ndërhyrje. Çiproja është një lloj vendi që është një lloj parajse fiskale, le të themi, e politikanëve të korruptuar e tjera si. Kështu që sigurisht që kjo përmendje e Çiprës është një sinjal për atë hetimin pasuror. Pastaj a çuditën shqiptarë? Pra, jo, o Flogert, ndjes. Jo. Mund të ketë jo, ndjes. A e di, po mund të ketë pasur dhe agjensitë huaja të cilët kanë ndihmuar, sepse dhe me dosjen e Berishës, agjensitë huaj zbuluan shtëpit në çdo vend të Europës. Patjetër, po unë po them që nga këto shtete që përmend Spaku, i vetmi që më del nga llogaria e dosjes është Çiproja. SBA-t i mirë kuptoj unë, është ai biznesmeni. Ai operon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ai ka bërë pagesën në SBA për lobimin e Metës. Edhe San Marinon, kur ka shkuar kryemadhi dhe ka kryer vizitat. Shuriri. E, bravo. Edhe Austrinë, ku ka shkuar Meta vetë e kështu me radhë. Çiproja nuk ka lidhje me akuzat që ne flasim. Dhe Çiproja është një parajsë fiskale ku bëhet fjalë për ato tjera që tha Brisi me shumë mundësi. Që do të thotë, dhe ky është lajmi mirë, që letër porosit nga Çiproja kanë ardhur edhe për hetimin pasuror, mund të shtohet më vonë kjo si barë mbi Ilir Metën. Pra është vetëm fillimi. A habitën shqiptarët? Jo, nuk habitën shqiptarët, o Erman. Unë nuk kam parë këto ditë që shqiptarët t'jenë të habitu. A, kam parë që janë të knaqur. Kjo është tjetër gjë. Kam parë që janë të lumtur. Kjo është tjetër gjë. Por, kjo lumturi, po e them kështu, kjo kënaqësi që shqiptarët ndjejnë, teksa shohin përpara drejtësisë njerëzit që i kanë qeverisur dhe sipas perceptimit tyre dhe sipas akuzave të Spakut e kanë zhvatur këtë vend, është një barrë e rëndë mbi Spakun, që të jemi qartë. Pra, sa më shumë unë kam besueshmëri tek ti, do aq më i madh do jetë zhgënjimi nëse ti nuk do arrish në prishmëritë e mia. Tani Spaku ka i detyrë shumë të rëndë. Ka bërë një akuzë me disa vepra penale që i parashikon Metës dhe kryemadhit, por nga ana tjetër ka nisur dhe këtë hetimin pasuror. Shqiptarët dhe ne njerëzit e medias dhe juristët pa tjetër, që janë të pavarur, jo ata që kanë ngrënë çorbën,
do jenë të shqetësuar nëse Ilir Meta do dënohet, fjala vjen nesër për 12.000 euro. Ha? Se kjo do ishte qesharake pastaj. Se ne nuk e dim, po për vilën në Lajz nuk thuhet asgjë që kanë. E kupton? Për shkollën e fëmijëve thuhen disa gjëra aty që do i paguën te shatku, po pastaj brisin thaj fjali tjetër që ti e kalove pak si pa zhurm, po brisi e te kaloi pjesën e korrupsionit. Brisi shkoi ose dëgjova un gabim, po çka akuzohet? Nën kuptoi një kriminal dhe gjakatar kur foli për Ilir Metën. Apo e kam e dëgjova gabim Bris? Jo. Sepse un them që ai që nuk do kombin e tij dhe grabit në këtë mënyrë kaq kriminale, to të tjera s'kan asnjë vlerë për që ti bëj ato. Don nuk ka rëndësi jeta e një njeriu. Sepse kam gjuar. Nuk ka rëndësi fare jeta e një njeriu përpara plusi tani që po zbërthejnë të gjitha këto skaj. Ka akuza publike në fakt Flogert. Po pra, po eksakt pra, po mu duk sikur i përsëriti Brisi, prandaj doja me që e kisha përball thashta ta korrigjoj. Në fakt nuk ka zonja Gjikoni se një njerëz që vjedh vendin e vet e përdhos mund të bëjë çdo gjë. Patjetër. Qëllimi është të kon mjetin pastaj, nuk diskutohet. Ilez gjë që më trishton më shumë, më fal Flogert po të më presësh që këta kur grabisin dhe vjedhin, janë trima. Kur kapen, bëjnë që si bëjnë. Kupton, mënyra më e ndyrë, më e shumtuar. Don, imagjino çfarë qenie, se edhe ne kemi përgjegjësi tona, se vetëm faji tyre. Është faji edhe mbarë një shoqërie që mësohet me kështu kalbuzimesh, në mënyrë progresive, ambientohet, edhe të duket si pjesë e jote, kjo pjesë e kancerogjene dhe infektuar. Normalizohen. Vilez, dëgjojmë dhe ligjërime që mbante bashortja e ti dje, ku justifikon të gjitha, jo po këshu, jo po ashtu, dhe gjëja më shumtuar është ku përdorin fëmijët, ku përdorin familjen, jo po kancer, jo po smundja, dhe po ta bësh reflogjet, nuk është politikania e parë që i përdor familjarët. Këta sa herë kapen me presh në duar, gjithmonë fusin familjarët e tyre, hallet familjare, bëjnë melodrama, qurre, lotë, thushti tani, ndërkohë që përgjegjësia dhe vepra penale nuk ka, o e ke bërë ose ke bërë, këto sentimentalizmat për të prekur njerëzit, për të justifikuar, a le pastaj që, si duket atë, ajo nuk pyet më njerit që ta këshilloj, sepse një avokat i mirë dhe thoshe që zonja e pandehur, të lutem mos fol, sepse çdo gjë që flet ti, që tani që të shapur çështja, është provë për gjykim edhe merret si dëshmi. Ka thënë aq shumë gjëra dhe ka përmendur aq shumë emra që nuk kishin realisht në dosje, saq që të duket sikur gjej një telenovel, narrativën e një telenovele me motra, vllaj, ky biznesmeni, edhe nuk e bënte pa dashje, e bën për kastile, që të përfshi dhe njerëz të tjerë në proces dhe në gjyq. Ata që kjo ju ka dhënë buk, nga buka jonë, kuptohet, ti thotë se ai dhe gazetarët i kanë ndihmuar, thotë gazetarët. Po. Zonja Gjikondi po kërcënon, a është gjuhë kërcënuese apo gjuhë shoqërim? Kërcënim. Biles, un kam 2 ditë që i bëj thirrje Elisa Spiropali, pasi Komisioni i Etikës së Parlamentit Shqiptar nuk ka reaguar përballë një skandali. Pra dje zonja Kryemadhi ka shkuar në ambientin e Parlamentit të Shqipërisë dhe ka kërcënuar me vrasje policat që bën dalimin e Ilir Metës. Dhe kjo është e tmerrshme, se hajde dhe ta bënde në rrugë, se Seli nuk shkon dot ajo, se ka dëbuar Meta nga Selia. Po të shkosh ta bësh me logon e Parlamentit Shqipëris, dhe ko Parlamenti është institucion që duhet i mbroj punojësit e shtetit, i kërcënoj me vdekje, sepse është e treta herë që ndodhë. Berisha që i emrat e policëve që arrestuan Predi Belieri, na e qoj në Greqi, dhe na e shkuan i mediat greke emrat e policëve të shkret. Berisha doli në balkon, lexonte emrat e policëve. Kjo del aty dhe thot dhe fjalë nga më të ndyrat, edhe për moralin e një politikane dhe të një gruaje të një nëne. Pastaj thot dhe do e gjej kush janë se Shqipëria është e vogël. Dhe ne jemi një shoqëri e tërë, e ngrirë, e mpirë, që nuk u dalin për zot institucioneve të shqiptar, vetë institucionet heshtin, sidomos titullarët e lartë, se dhe ata e kanë ngrënë një luftëtor me këtë familje. Edhe kemi arritur në një paranoj të frikshme që ne nuk bëjmë dot ata që zbatojnë ligjin. Që kjo duhet ndodhë normalisht. Flogert. Prandaj them që jo vetëm po ja sa ta mbaroj zonën Gjikondi. Jo vetëm për pjesën e policëve,
por po të dëgjosh me vëmendje ligjërimin e saj, i gjithë ligjërimi është indirekt kërcënim për persona që kanë qenë pjesë e gjithë përfitimeve të kësaj familjeje. Flogert, gju kërcënuese, simbolik, më ndihmoni, kam nevojë, apo nëse unë shkoj aty brenda bashkë me burrin tim do t'ju marr me vete. Nuk përjashtoj njëra tjetrën. Tani, faleminderit një herë që e hape këtë çështjen e deklaratave të Monika Kryemadhit, sepse me ato që ka thënë Monika Kryemadhi, na e ka lënë të kuptohen të gjitha pothuajse. Pa dashur të përsëris ato që tha Brisi për shmëndurinë e sulmit ndaj shtetit dhe shmëndurinë nga ana tjetër të mos mbrojtjes të gjitha shtresave të shoqërisë, pra jurist, gazetar, qytetar, një lloj pandjeshmërie ekstreme ndaj shtetit, ë? Dhe kjo është një farë mënyrë një faj që ne e kemi. Por Monika Kryemadhi dje ka patur dhe çdo ditë që ka dalë, na ka thënë disa të vërteta, Ermal. E vërteta e parë ishte tek deklarata e saj ku thoshte që unë nuk do merresha më me politikë. Por me që na ndodhi kjo, unë do rikandidoj për deputet. Çfarë nën kupton kjo? Këta e shohin politikën dhe deputet lëkun si mburoj për të mbrojtur nga drejtësia dhe jo si instrument për të shërbyer qytetarëve. Se për çfarë është një deputet? Ai deputeti përfaqëson interesat e një komuniteti X atje. Në Dibër fjala vjen unë, në ku diun Brisi e ti e kështu me radhë. Në këtë kuptim, ajo na fal Roberti po të pengoj, po të ndepres. Pa atë skenën që kishe marrë flamurin e Partisë Socialiste dhe kishe buluar të ndonjëra, të duk normale ty? Edhe bënte shëtitje? Dakord, më dakord. Ajo pastaj është në fillim mua më duk si një shall i vendosur për çështje mode, po kur pash nga afër, ai flamuri ishte, por nuk më shqetëson ajo. Mua më shqetëson filozofia, jo, në kuptimin që më shqetëson filozofia. Këto janë mesazhe që jepen edhe shqiptarëve. Më kupton? Se politikani është model. Edhe imagjino tani, edhe gjua e saj për vetë gjyqësi, për hakmarje, është tjetër për shqiptarët e tjerë. Pra, patjetër, më patjetër. Sa është parti politike? O Brisë. Ja ka ngrënë, ka ngrënë bukën. Ai sa partia është aty ku është tani. Ai di pse nuk më impresionoi mua ky gest. Sepse ata shkuan dhe i vun flakën se listë Partisë Socialiste më. Domthonë kanë bërë dhe më keq se kaq. Nuk është problemi. Domthonë kanë kaluar në extreme. Kjo ka qenë pjesa e familje posërisht. Jo, zonja Gjikoni thotë është ndryshe militanta dhe ndryshe ti si kostum. Patjetër, pra. Jo vetëm kaq, po është një kostum që nga ajo parti ka dalë dhe ajo parti dha shansin të grabisë shqiptarët në këtë mënyrë. Pra po, dhe me atë gjest, ajo vetëm sa vetë përjashtohet dhe nga i fundit që mund t'i shkon të ndërmën të identifikohej me zonjën Kryemadhi. Unë e shoh si bumerang atë, po e para në makro është filozofia këtyre e mendimit. Pra këta mendojnë, doktori, Meta, Monika, dhe shpjegojnë një realitet që ka ndodhur pak muaj më parë. Pra, Sali Berisha mori me dhunë, me hunjë, me flakadan Partinë Demokratike nga Basha, dhe pastaj e mori dhe me njerëz patjetër se ne e dimë që i ka 10 njerëz nga mbrapa. Dhe Ilir Meta shkatroi familjen biologjike për të partinë. Sepse këta mendojnë që të pasurit një parti politike është mburoj për fatin e tyre juridik nesër në gjykatë. Kjo është e para që demonstroi Monika Kryemadhi.